Ja, diçka që është shumë e vërtetë sipas meje, kur nuk mund të flasin me ty, flasin për ty. Po, kjo është shumë e vërtetë. Në institucionet tona kemi dy lloj ose dy grupe të njerëzve të cilët punojnë. Njerëzit të cilët e duan punën ose profesionin që e punojnë, ata janë njerëz të cilët nuk ndjejnë lodhje, sepse punojnë punën me pasion, me dëshirë, me vullnet dhe me përkushtim. Ata njerëz ndjejnë kënaqësi, nuk ndjejnë lodhje. Ndërsa pjesa tjetër e njerëzve të cilët nuk e duan punën, profesionin ose vendin e punës, ata ndjejnë shumë lodhje dhe lodhësi, sepse ata më së shumti punojnë si mos të punojnë. Ai duhet të del ti ndes 10 ose 15 cigare, duhet të përgojon për këtë ose për atë, edhe ajo është kogja një përkushtim i kohës. Zakonisht ata njerëz flasin për ty ose për mua, sepse nuk mund të flasin me mua.